Rrezikoi shumë. Arber Hajdari flet për tre këndëshin Bora Donald Triksa. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Në puntatën e fundit të post Big Brother VIP, opinionisti Arber Hajdari ka komentuar edhe tre këndëshin e famshëm Bora Donald Beatrix. Sipas Hajdarit, Bora ka rrezikuar shumë kur pranoi takimin me Donaldin në shtëpinë e Big Brother VIP dhe se ishte shumë e çuditshme lidhja e Donaldit me Beatrix. Arbri tha, Bora ka rrezikuar shumë duke marrë pjesë në programaj, shumë duke dhënë puthjen. Nuk shoh arsye që Donaldi të tërhiqej, të paktën sa të mbaronte ky program. Më zhdukur e çuditshme edhe lidhja e re, edhe për mënyrën si u krijua, edhe hyrja e Triksës në finale, se sjellja e Donaldit ishte e ftohtë, kurse Triksa më zhdukur e sinqert. Kujtojmë që Beatrix dhe Donaldi u ndan pak ditë pas përfundimit të Big Brother VIP, duke mos dhënë asnjë shpjegim sepse ndarja e tyre erdhi sapo u përballon me realitetin. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.